Cuidado, cabrón. Meza kemi një të bëjmë përkujtimor në ora 12 në bibliotekë. Po, në bibliotekë, po këtu po flasë vesh se një minutë ose. Ajni gati? Tretë, ajni gati? Sot janë mbushur 5 vjet pas stritin. Me shumë dhembje e mall, por edhe me shumë dashuri dhe krenari e kujtojmë për punën, angazhimin, kontributin dhe sakrificën e tij. 5 vjet pa Astritin janë edhe 5 vjet pa drejtësi për Astritin. Ai u mbyt në burg, në burgun e Prizrenit me 5 nëntor të vitit 2016. Dhe sot e kësaj dite ne nuk mund të jemi të qetë, përderisa nuk ka drejtësi për Astritin, përderisa përgjegjësit nuk janë gjykuar e dënuar dhe përderisa nuk është zbardhur në plotni e vërteta për të. Astritin e kemi pasur shok të ngusht i cili ka qenë shembull për të gjithë neve me aktivitetin, dashamirësin dhe organizimin që ka bërë. Ne ja kemi borgjë edhe Astritit, por edhe qytetarëve të Republikës drejtësin për Astritin. Duhet të bëjmë e do të bëjmë reforma të thella në sistemin e drejtësisë, edhe për viktimat e krimeve të kryera gjatë luftës nga Serbia, edhe për viktimat e krimit organizuar e korrupsionit, edhe për viktimat e krimit politik, çfarë ishte edhe mbytja e Astritit në burg. Lavdi Astrit Deharit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit.